Pas largimit të bujshëm nga Top Channel dhe shkëputjes nga formati që identifikoi për vite me radhë Big Brother VIP, Arbana Osmani ka mbetur në qendër të vëmendjes. Emri i saj përmendet shpesh në rrjetet sociale dhe në media dhe pyetja që shumica e fansave i drejtojnë vazhdimisht është: kur do ta shohim sërish në ekran? Me sa duket, pritjes po i vjen fundi. Sipas burimeve të sigurta, Arbana është në bisedime të avancuara për një rikthim televiziv që pritet të ndodhë në sezonin e shtatorit. Ajo nuk do të jetë pjesë e platformës që e bëri një nga figurat më të dashura të ekranit, por do të nisë një kapitull të ri. Televizioni përzgjedhur duket të jetë TV Klan, një lëvizje që ka befasuar shumë, por që tregon për një orientim të ri profesional. Takimi fundit i zhvilluar javën e kaluar mes palëve ka vendosur themelet për një bashkëpunim që pritet të marrë formë së shpejti. Edhe pse marrëveshja përfundimtare nuk është ende zyrtarizuar, sinjalet janë tejet pozitive. Fansat e Arbana Osmanit mund të fillojnë të shpresojnë një rikthim i shumë pritur është në horizont.